Presidenti francez Emmanuel Macron tha të njëjtën se kundërshtimi I idesë së tij për të dërguar trupa ushtarake perëndimore në Ukrainë ishte I qëllimshëm. Macron lëmënjan kritikat me të cilat është përballur në Francë dhe në skenën ndërkombëtare dhe këmbgulli se deklaratat e tij mbi agresionin e presidentit rus Vladimir Putin kundër Ukrainës ishin menduar me kujdes. Këto janë çështje mjaft serioze, çdo fjalë që them për këtë çështje është e peshuar mirë. E menduar dhe e matur, u tha Macron gazetarëve në Prag të një vizite të tij në fshatin olimpik. Të hënën Macron tha se nuk ishte asnjë konsensus për dërgimin e trupave toksore në Ukrainë në një mënyrë zyrtare, por se asgjë nuk është e përjashtuar. Perspektiva e dërgimit të trupave perëndimore në Ukrainë refuzua nga anëtarët e tjerë të NATO-s, përfshirë SBA-n, Britaninë e Madhe dhe Gjermaninë.